Kur fillova punë vitin 2015 në Tiranë, filluam edhe ne me projektet, ashtu si që filloj dhe Redi, me projektet. Edhe filluam me projektin e parë, që ishte këndi Lodrave në Tiranë. Edhe Partia Demokratike ishte bërë copë çik, po i dueshin njerëz për protesta. Edhe Bërtiste Saliu në atë kohë është fusni ata të kavajës në stadium edhe sillin i këtu mish për top. Pastaj vazhduam ke sheshi Skënderbej. Tirana e kishte braktis Saliun totalisht, siç e ka braktis dhe sot stadiumi bosh. Flet plaku 80 vjeç stadiumi bosh. Dhe u duhet bëni protesta ke stadiumi. Tha mushe me ata të kavajës, tha mish për top, tha të vinë të protestojnë Tiranë. Pastaj tek sheshi, tek pazari, e Saliu thoshte Tirana më ka braktis, po mushin ato buzat nga kavaja dhe sillin në Tiranë. Pastaj vajtëm ke Teatri Kombëtar. Tirana e kishte braktis Saliun me kohë me vakt, po Saliu prap thoshte mushin ato buzat në kavaj edhe sillin mish për top në Tiranë. Sot i themi nga kavaja, kavaja nuk është për të mush ato buza, kavaja nuk është mish për top, kavaja do të eci vetëm për para, vetëm me punë, vetëm me projekte, me Edi Ramën, me Partinë Socialiste dhe me Redi Kralin këtu në kavaj. Po sot kavaja ka 12 shkolla të reja që nuk dallojnë nga shkollat e Tiranës, në mos janë dhe më të mira. Ka gjelbrim, ka ndryqim dhe ka pastërti ndaj dhe ne duhet vazhdojmë të ecim për para. Komunisti Sali, që ishte sekretar partije dhe në atë ko, i privilegjuar dhe në atë ko, ande me Lufloriri dhe në atë ko, ishte në byro dhe në atë ko, drejton dhe partin e punës dhe në atë ko, sot ka ndryshuar vetëm lëkurën, po se ka ndryshu zakonin, dhe në qofë se doni një provë, ka zgjedhur Ilir Metën, Fuksin e Lagjës, dy lekshin, spionin e sigurimit për aleat, ndërkohë që Partia Socialiste aleancën e ka me çuna dhe gozat e kavajës, me burra dhe gratë e kavajës, me gjyshit dhe gjyshit e kavajës. Ata janë demokratët e vërtet, jo ish komunista dhe ish sigurimsat. Ish komunista dhe ish sigurimsat e duan kavajën për të mush ato buzat për protesta. E duan kavajën mish për top për protesta në Tiranë. E duan kavajën se Tirana i ka braktis, po sot i ka braktis dhe kavaja. Mish për top nuk ka, mbushës ato buzash nuk ka. Jemi këtu për hallet tona, jemi këtu për hallet tona, jo për hallet e tyre. Saliu ka një hall që mos i rënd njeriu. Saliu ka një problem që mos e zënd njeri. Saliu ka një siklet që mos i ndodh askujt. Mbas këti takimi, kushdo që do të shkoj në port të marri traget, kushdo që do të shkoj në aeroport të marri avion, mund të bëj. Ky është një vend i lirë, ky është një vend demokratik, ky është një vend ku secili mund të thoj. Përveç se nëse e ke emrin Sali Berisha. Sali Berisha nuk shkon dot deri në Rinas, nuk shkon dot deri në port se është non grata. Kavaja e di çfarë do thot luftosh kundër Amerikës. Kavaja e di çfarë do thot jetë kundër Perëndimit. Kavaja në fakt ka qenë e para që Shqipëria të jetë me Amerikën dhe me Perëndimin. Dhe sot Saliu është kundër Amerikës, por nuk është Kavaja. Kavaja shkon vetëm për para. Nuk është Iliri. Saliu me Ilirin janë ki gjiri lalëzit është. Janë duke u talë me dynjan dhe po thonë inshallah e hanë dhe kësa herë në i rren dhe ti përdorim mish për top për protesta. Nuk kanë halë qerdhe dhe kopshet se Saliu me Ilirin, ai sa paguan stadiumin e këshin boj qerdhe në kavaj. Ai sa paguan stadiumin e këshin bërë një shpin kavaj për tërmetin. Ai sa paguan stadiumin e këshin bërë ata një pako për ata që ngelen keq nga pandemia. Por në ditën e fatkeqësisë, ishte Partia Socialiste Edi Rama dhe Redi Krajli që ndërtuan shpitë e reja, që ndërtuan shkollat e reja, që ndërtuan qerdhe dhe kopshet e reja. Këto janë halet e njerëzve. Për çdo demokrat, thirrja është mos mendo udhëheqësat, se udhëheqësat i kanë punët në Terezi. Mendo fëmijët e tu që do rriten në këtë qytet, në këtë qerdhe, në këtë kopsht, në këtë shkollë dhe ecim përpara me Redi Kralin dhe me Partinë Socialiste. Qyteti që sapo ka filluar të shijoj frytet e këtij bashkëpunimi, frytet e këtij angazhimi, frytet e kësaj përkujdesje, të qeverisë sonë Tiranë me Redi Kralin këtu në kavaj,
duhet që të vazhdoj dhe të asiguroj dhe të blindoj votën për Redin dhe Partinë Socialiste.